Pasha zoti, më ka mush menja që të lëpi ka rrëk borë, kësa bogle be bojnë Allah, rahmet baft. S'dojnë me ditë më nalë bre. Pes hen ditët ja hjek plehin. A dini më nalë ju? Vesh plap, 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 plap. Marut. A po më duket mua. Edhe pasha zoti po më duket. Si u kanë mirë sot hiç, ha? Po ha, shtash ma kthejmë përgjigjen këtu. Po Rif! Rifa! Hej! Po ja që ko, po ja. Pa honë të njeri se i erdha. I erdha. Ha, Po ja beseni të bo. O vallohe që e dita që ju ka ardhë vokti mi mirë, qa bonët ja i E kryve. dita hamomin ma se të thira, që ju më bo gjoja s'tu kup. O pasha zotën, një ma jasoj, një ma jasoj, herë nona, non, një, herë non, një. Ha, me mirë. Se po prit të gjithë me ju thirë. O, janë mësu që shtë pasha zotën, pej vokti janë mësu. E, me të njeri, qëta për me mirë, veç diçka më ka Qyre. bo marak, pasha Qa të zotën, ka bo marak? me të thirë. Allah hile, so i bën që kjo laruka, shtë të dera. Qa so i bën bre? So pori kish bo, shtë me Me shita? Po dhe me shit, so pori kish bo, me tahmin. Po jo, no, edhe ke kish bo, dikun janë 1200. Shek. Jo 1200 i bën kjo. Po, a po se e majshme, po, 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 je i po. ban vëllohe. E, baluka që aje mes? Soj kish bo, vesh po të vetë, se diçka mu ka pik me të vetë rëndë. Soj kish bo. Kjo i bën 1300. Shena, jo këgja do. E mu rrica në qësh atje? Vëllo edhe kjo pa 1000 pështen se e mirë më rrica. She, she. E, viqi, sot ta merr menja të njëre, so viqi i ban, viqi vëgël, i më rricës, mashallah. Qa, edhe me edhe viqin po Po, thua? po, krejt, krejt, krejt. E viqi bën një 300-400 vëlla. Vëlla i pasha zote, po se pej mon halal këtu. E, kjo që mashina këtë në midis e lëve që pe qetë bungurin, so i bën edhe kjo? Ma që që të nohër i kakshëm. Qa mi bo maqinës? Me shit edhe këto. So i Me bën. shit? Po vëlla, bash po kam qef me më kallzu të njeri, so i bën. 600 e kompleta, so i bën s'di vëlla. Edhe kjo do. E traktori të njeri, traktori me prokolice, me krejt, me vloqe, me krejt, so i bën. Qa më so i bën? Po traktori, prekolicat e krejt, me qash, komplet, supori kesh bo kështu. Me tani roqa, me Ke. vloq, me sjalica, me krejt, ha? Po, po komplet që shësh prekolica aty, lëtrat që i ko aty, krejt, krejt, qash. Jo, to me bo me shit në 20.000 se shes? Po, a, Jo, pasha zoti. edhe kjo këtë gjë do. E të njeri, grahu edhe sopori i ban. Molin grahë, atje nalë, që atje që po duket, sopori kesh bo. Me shit? Po grahu edhe so. Allahu tash s'po di, janë aty një Ha. 4 hektar. Janë 12.000 euro, po. Po, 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 e të guri, ora të gura jetë që e bë të kënë mirë, ah, ora të guri. Jo, aty shko ma shtrajt, vëlla, ajo dikun në 20.000, si jetë ajo. Shoh. Po, vëlla, po. Edhe ajo mirë. E na syja të njeri, të orat e botës atje naltë, edhe ata malu kësh ato. Qa u bo me nasej? Me shit, edhe ata me shit kret, so kret, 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 so pore, kret mi mledh qështu me lëpe, me traniroqa, me traktore, me ora, me male, so kret, kret, fund, tak, Po, so. Zoti, s'ko menu kështu në kur. Oh, Po këtu e për shembull dikun një 4.000 ke, pa, traktori Aq. 20.000, 24.000, edhe 12.000 atje 36, edhe këta që shke ata pusht atje. Po moli të grahu dhe Po, ora të të grahu dhe gure, po, po këtë tjetri, na syej, na sëji. so, Po, Kumshtinë edhe ti me menu e kështu për ty me ku menu kështu kur s'm ka Ha. shku menja. a, se vesh Vallo e me këqyre. Ha. Me llogarit këtë një 70.000 euro i bojnë, 70.000 euro. 70.000, një 70.000 si jesin. Kur një banes në fushkësëp e bekan. Një s'ka? Po një banes në fushkësëp, Që të sa s'po vi, ka është një banes fushkësëp. E ka tërë ty ke farë banesa fushkësëp? e pasha zëtë, që shka merë, pa i pasha zëtë si shëqet. U knoqa, jem shku të mëradia 4 ditë, si 4 sahat. Më të knoq shpirtit e njerë në fushkësëp, më shku dhe na Që krejt. më mirë që po të them. Ma i qyqë. Vesh me ta ndalu që atë miradisë, sërë për zatet është me të, Po fshihesh krejt po të vinë do farë menime s'do farë. Veç veç për sherr, veç veç probleme e kam bjerë me farë mira. A je vetë njërë për pasha Zotin, më shkujmë kënaqë. O pasha Ku më e kënaqë sherr? O, sherr më ka shu atje në lesh, në sheshe që hamami për thënë, jem kënaqë. Pasha Zotin so dëgoja, so shëtërja, so vetë shërbimi, so minimarketi, so trafika. O, e sa dëgojat, e sa dëgojat në atë ven, e sa daktëri, e sa infermieret, e sa spitole, sa bolnice, sa, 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 sa më kënaqë me shku. Po pasha Zotin të gjithë e din sa ba se si e ka ma shishman hiç atë farë vendi, oh. Hiç, të asë mytë mos moj, se unë e di mirë ça po ma sill ti. Ti po menon mi shit këto krejt kësaj dhe, mm. me shku me ble unë një banesë atje, po se Miradia në sheher atje, mirë në sheher, e, e unë e po i dho 70.000 euro me shku me hi n'burg aty. Nuk rri në jutë, në kam qef më shumë, gjash sa ba me dalë me liftirat kësaj dhe. Herë livadhe, herë male, herë no, herë, s'mund rri m'shelën e. As ymyt mos moj që po të blej banesë, po Kosovën, as Prishtinë, as kërkun. Që të kom linë që tu kam me dek, që? Allahi, bërë kesh. Pa që e konat e njerë se ymrit rritët me të Fushë Kosovë me të shu. E, kur jam konën në Fushë Kosovë, ato banesa s'jam konë hiç. Hiç, as ka pas ambulanta, as spitale, as dogoja, as shitëre, as zadruga, as trafika, sen s'ka pas livadh. Po s'ke gjetë naj shaka, naj dasta, se ishe knaqën me Miradina, pse që ata po bëjërësh, në Fushë Kosovë. Pasha Zotin, edhe njëherë ma përmen, që Miradin. Ty bënë t'je zatet më në të du me të ndalu, veç për të kalzë. Pse bëtë njeri, pse? Hajt, Allah. Pa Emily Jones se duhet me kupë, le të herë ma kloda. Po hi, Hajt, hajt, Allah, hëq anej, baluk, hëq qika jam, shka anej, shka anej qika jam, hëq, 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 Se ta nej kena bo veç edhe që ato, më kanë të shku më shirë. Njeri, pa hajt, Allah. Po, ku japi 50.000 euro, 70.000 me dalë pi burgu, në pi me shku me hinta. He, pasha, zotit, të me ku të shpërthej të rëfur këtë ditë. Hajt, anej, baluk, hajt qika jam, qas. Gjithë të Miradia, të mirë, më kënoq, jena dalë, jena shku, që është ta lesha shesha, qa kjaj? Po, e shesh, në shesh. Në lesh, në shesh, këtë, qas. Du me të ndalu edhe me shku, bile. Qas, qika. Qas, e pe mjeri të ngua, po dolëm të pleje, qas, qas. Po që ha, qas, qas. Eu me mujt m'ja shëshmu, me mujt dhe qysh, m'ja lidh, pasha Zotin s'kam qore, pe morë me të mirë, ha. Huh. Sa Zoti e ka bo, Zoti dimen. Po se kur po bohem pas një gjonë e speca, po më pën nga hatë një me shku mi nuk. A plehin se atë shkep kush? Dhe shune, edhe apet që më knaqën, apet. Vetë mirë, a vetë me veti, a? Vetë me veti, valla se s'po kom e kërë. A e lodhë? Lodhë tesh, valla. Pasha Zotin, e zatet. Vesh me ordi të plehi, bëll, jo, jo, jo me ngarkue. Ja, s'ki faj. Thash t'ja gjuj borë, se sa, sa s'ka ra borë, se taj e shkreh bora. Pasha Zotin, s'ki faj, ha. Qa po pështila shokolla bëthe të kush thirri që ka? Valla, e qirë me të këshyrë, qa po bën, qa e ki punë? Ha, pa më dhime. Me pa më dhime, Po dhe se ka po bëjnë e këtu emision humoristik e me ardhë publiku më më këshyrë. Po pa më dhime, shpash. Po s'kam nevojë më më këshyrë, po më më nimu. Po ty, vetë kësha nimu, po që se mërë atë furkën e lashtë të lë. E lënë të vallahi me të ka. Ha, ha, të njërit. Edhe fort e kam lari të si të 2-3 ditë, s'di çka ki. Pa qa me pas? Diçka fort? Qa me pas, ai të veta, po edhe të... Qa më vete, bre? Po e për, me ora për lëpë, për tanë atë veta, me pas shkue. Vete soj boj mi shita, po? Po, Allahi ta. Po nuk i shes, dhomi saj qenit me dalë, veç po të kallzej. Sa zët. I mytë mos moj, nuk i shes. Ma pora des se që i shes. Eh. Tonë që atje të njeri po shkyen tonë, qa ko që shkyen me na u knaq që me na dja u knaq po A mirë po të bëhet që u shku tona. Ai qa me bo tash, ke në shehër, në shehër të madhe. Shiko një javë ditë që kesh me me nxina dalë be. Qa me po? A qysh po kështë po rrasin, a për do këtë jetë që ajo, a qka? Por në adresi 300 vjetë ishalla vdën që të që të famë kallabllaku. Qyre çka jeta, qyre? Jo, po, valla. Jo, po, pasha Se më plase. A ka do. Qelë të na unë, ojnë i mirë, dil ka dush, as vetë kush ku ke, as të ki, as nuk ka kolona, as semafora, Ja. as gropa në për asfalt, luqk. E, e te, Po i vëllë, po aty njeri, po ata din sa mirë, selamet. Pasha Zotë ta na i kishën dherë, si dilsha pe banese, me doktor, me këtë pa mund me në që smuve be para jove, këtë mahollën të loshe, kem bo me që të mjeku. A në qka që këna bo të loshe, këtë mahollën, edhe këta kur u smujshin edhe na këna ngo Po aty njeri atje, ta na ngat, me mjeke, me doktor, me metra, me kret, kret, që atë nderë, si dilshe, që me radja, si del, që atë e ko kret mjeke. Andrej, si miradia, Me shkylla, me krejt. Me ta. Ha. Këtë miradia o ka të mësën që Aty. Miradia ta ka shishmu se ty bënë e ke përmend ti, po shkosovën a shehrin kur. Tam. Që 50 vjet, kur deri që shkoj Miradia, tash Miradia, feq, feq, feq. Pasha Zotit du me do për Miradia veç më kanë. Jo, ty bese pasha Zoti, me to nata s'më ka do, as nata, as dit, as që jena martu e apet, që në këtë vak, me to jo ty be, pa Miradin s'mëj, mes. Ty pa Miradin s'moj, e Miradia këtë po të shtimi bo që të Po jo fasha. be ti njeri, po tonë po shkyjnë, tonë po shkyjnë, dojna me shku, valloj, dojna me shku. Ku me shku më një? Dhe Miradia se vetën i ki shku ajo e ri, du me shku. Pak, në e det, apet. Ty shko thejtë qofen, unë atje nuk shkoj, as nuk blej banes, as gjumë dhjetë Zotit. Në tonë shuk ti kanë shku atje, qysh. Edhe ty do me ta nalë me shku. Me shku shko, po mos u bajtë me safari dhe jashtë shka kërdhavta, veç po të Jo, kallë. be ti njeri, jo, ha, mos u nervozo. Mos u nervoza. Veç po të kallëzej. Pasha Zotit ti njeri ma pora dona pe teje se pe Miradije. Që i të folë bre? Po pasha Zote. Qysh më nuk dosh për Miradije? Pas moj më do të njeri se Miradin e du të e di që ma Miradin s'moj. Naj, pa në danje na kon bash, ty be ty të në Miradin se lau. Që me thonë ty? Qofën e thërë, qyre? Unë e Miradin s'ta noli, po mos më bëni llaf për që safar dallaveresh. Pa qa me bo ane dhe se s'bojnë llaf, ama pa Miradin pasha të Se vloja. Miradije nuk e qaj atë vetin shërë. Pa ko e Po ko? që të diq? Pa qa me bo e ka pasë ime që atë qatë e ka pasë deke një ka shkru, po po E ashtu ne, des e nuk vinë shërë, veç më kallëzej. Allah, Allah. Brinat ju dalshin. Po e ty. Mund është më shku më knoq me najt najt dit, a unë që atje me ngull, guri, jo. Hajtë se nashta vjen ajo, vjen ajo, vjen, ka thonë që A, di. jo dash det, jo dash det shkon, Se sa kam ty i vetë gjënati njeri, vetë. Ha, Në kam qaj bëjt tash, bre. qa me bo, bro. Gov gjëna me rëbire në shpi. Nashta More vjen, shpicën. të dit, vjen. Hete, gjëna, Miradia i ka dek bulli tash, gjëna Miradia. Në kam qaj bëj kuj, po kam Hajtë qaj se bëj po vetë. shkojën e puno, hajtë se si e kërka. Ti me kom rehare çka ne merr tërë furkën e vjen në një mend këtë. Edhe nuk vjen me lodh me muhabet të palidhje. Edhe një herë. Hë, bismillah. Gruja, plak, plak, më me shku në shehra, qa ka hetu atje më që, qa ko mirë atje, unë s'di qa pje do këtë vlo. Shkon njëri, hym në dohar taksi nisha ishin, dhe i po shkoj ke Prishtina, i po bëj ke 13 shabu. Nishi hamamit, ai nishi kishte shko ma shpejt. Aty qaq fort, kallabllak ishin bo tu, më s'ke menja kush në përkatu në sëmit. Si qa po lakmojnë? Uji pionalke, rryma pionalke. Që e ki ambulanten, që ambulanten aty, ambulanta. Ambulanta me pare është. Që s'ki pare, nderë me ta prue, badihava, pa pare s'kësyrin. E kesh ambulantë Miladia, veç udha për i dojke. A që ka pa pare këqyra pa të këqyrin? Këqyrin leshin. He.